Les deux. Përshëndetje mos avit të dashur. Dëshirojmë së ardhje gjithëve. Sonte të afrojmë sini për konaxhëgjen e çikës vet. Elhamës i dëshirojmë jetë të gjatë të lumtur sa malet. Njështu dhe musafirve i dëshirojmë së ardhje sonte në gazmendin ton. Njështu kjo njëftoj si domaqin i kësaj dasme e kemi Sherif Misinin. Njështu në pritjet e musafirve e kemi Agim Gjelen, njështu dhe Lulzim Ismailin. Njështu dhe shefi konobarve e kemi Jakub Misinin. Njështu ju njëftoj me konobart numër një Shuaib Misini. Numër 2 Amir Kodrolli. Numër 3 Florian Ismaili. Numër 4 Sadulla Curulli. Numër 5 e kemi Kenan Qurkollin. Numër 6 e kemi Urem Misinin. Numër 7 e kemi Amit Gucin. Edhe numër 8 e kemi Bujar Sulejmanin. Ju faleminderit shumë. Na shkojna me një gajde për gjithë juve. Veç burrat. Njësë u se arrujna sonte me kamere kemi Studio Karaka nga Ferizaj. Njështu me muzikë sonte kemi Vlëzit Kodrolli, kushërit e afrimit, Ardianin edhe Jetonin, si këngëtar unë Jetoni Vogël edhe Remzi Azemi nga Fiq Kosova. Faleminderit.
Rifi. I kam përshëndet Kono Bart edhe gjithë musafir. Kam përshëndet muzikën. E edhe me shumë dëllar, ishtë alëmëzim fanderes. Shaitan, ay de babro, osa.